Tjetër deklarat në kuvendin e ditës së sotme ishte edhe deputeti Demokristian Arndoka, i cili ka kërkuar kryeministrit Edi Rama të tërheqë mbrapsht vendimin e turpshëm dhe provokues të dekorimit të hetuesit të atë Zef Plumit. Deputeti Demokristian Arndoka i ka kërkuar kryeministrit Edi Rama të tërheqë mbrapsht vendimin e turpshëm dhe provokues të dekorimit të hetuesit të atë Zef Plumit. Në seancën parlamentare, Ndoka kërkoi edhe ndihmën e kryeparlamentarit Meta të bind bashkëaleatin e qeverisë dhe të reflektojë mbi këtë vendim. Në të kundërt, Ndoka i propozoi kreut të kuvendit dhe kolegëve të tij deputet të ndërhyjë përmes një rezolute ose projekt ligji, siç e parashikon edhe rregulloria për të zhvlerësuar vendimin e Këshillit të Ministrave. Kemi dëgjuar të ditë një vendim të kryeministrit, unë do të konsideroj veprim me jashtë masat e gabuar, të turpshëm, provokues, duke dukuruar përsekutorin e atë Zef Plumit. Zotë i kujtar, ju lutem përdorni edhe autoritetin tuaj, edhe si pjesëtar i këtij koalicionit, duke i kërkuar tërheqjen e këtij dekorimi të turpshëm dhe provokues, ku pati madje edhe një reagim nga komuniteti katolik, nga franciskan, duke e cituar si një provokim të rënd këtë gjest të bërë nga kryeministri ditët e fundit.